Ndërsa shikuesi tjetër shpresa thotë selam aleikum, është e lejuar që femra me mbulesë të ketë veshura pantallona të gjëra dhe përmbi një bluzë të gjatë deri në gjunjë. Selam aleikum. Kjo është një pyetje që shpesh herë vjen në studion ton, por ne do të rifreskojmë përgjigjet. Në përgjithësi do thotë veshja e pantallonave për femrat, themi se nëse ato veshen nëpër shtëpi, do thotë përballë vajzave apo grave e kështu me radhë, thotë edhe për burrave që janë mahrem për të, nuk ka të keqe, edhe nëse mbulohen, do thotë ashtu edhe më mirë po të dalin në rrugë në atë formë, themi se kjo nuk është e drejtë. Për faktin se duhet ta kem parasysh se këtu ka ndodh, do thotë një keq kuptim në çështjen e mbulesës së femrës, në çështjen e hijabit. Mendojnë njerëzit apo edhe disa femra se mbulesa është për qëllim që njeriu vetëm ta mbuloj apo femra vetëm të mbuloj pjesë e trupit dhe kjo është e mjaftueshme. Mbulesa i ka disa kushte. Ndër ato kushtet është që jo vetëm të mbulohet trupi i femrës. Është fjala do thotë këmbët, krahet e kështu me radhë, do thotë jo vetëm të mbulohen ato, mirë po për qëllim i mbulimit këtu është edhe që ato do thotë mos të formsohen. Do thotë që nëse njeriu do thotë i ka vesh, themi kushtimisht pantallona, ai në fakt trupi i saj nuk duket, do thotë nuk vrehet lkura e saj. Mirë po forma duket edhe vrehet. Edhe kjo është e ndaluar për femrën, do thotë që të duken, do thotë format e trupit të saj, me një fjalë të duken format e këmbëve, të duken, do thotë format e duarve, forma e gjoksit e kështu me radhë. Këto janë, do thotë ato çka duhet, do thotë tu largohet atyre, do thotë femra. Prandaj e kërkuar për të është që të vesh, do thotë rroba të gjera që e mbulojnë trupin dhe nuk e formsojnë, do thotë pjesë, nuk i formsojnë pjesë e trupit. Prandaj themi se nuk është e drejtë për femrën që të del në rrugë, do thotë me pantallona, edhe nëse ka, do thotë shami, për arsye se kjo nuk e realizon, do thotë synimin e hijabit, synimin e mbulesës. Se synimi i mbulesës është krahas mbulimit, është edhe mos dukja apo mos dukja e formave të trupit të femrës. Për arsye se ashtu siç ka ardhur në hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që ka paralajmëruar llojet e femrave që nuk do ta dëgjojnë erën e xhenetit, janë el-kasiyat wal-ariyat. Do thotë janë të veshura dhe të zhveshura, që nuk kupton, nuk janë të veshura tërësisht, po në të njëjtin kohë nuk janë të zhveshura tërësisht. Që do thotë kjo hyn, do thotë edhe çështja e disa rrobave që duken, do thotë janë gjys, e mbulojnë, do thotë trupin vetëm një pjesë, po edhe në të njëjtin kohë do thotë formsojnë trupin. Është e mbuluar, mirë po duken, do thotë format e këmbëve e kështu me radhë, edhe kësaj femra e cila dëshiron me e zbatu urdhrin e Allahut të Madhreshëm, edhe unë i këshilloj, do thotë gjithë ato femra të cilat me të vërtetë në këtë kohë kur është përhapur lakurisia dhe kur gratë apo femrat në përgjithësi ekspozojnë pjesë e trupit të tyre, edhe është bë, do thotë një trend, do thotë që femra, do thotë të ecë sa më e zhveshur në për rrugë, e në të njëjtin kohë, do thotë femrat e mbuluara shikohen me një sy, do thotë nënçmues e kështu me radhë, të bëjnë durim, po në të njëjtin kohë edhe të mundohen, do thotë përderisa e ka vendos veten e tij mi hy kësaj pune, edhe me qenë, do thotë i ka paramenduar gjitha ato sfidat me të cilat do të ballafaqohet në këtë shoqëri, atëre spaku le ta çojë në vend, do thotë këtë mbulesë ashtu si duhet. Mos ta mashtroj shejtani se unë po e veshi, do thotë një shami më të bukur, apo po e bëj kët, apo që unë t'ua prezantoj atyre një islam më modern e kështu me radhë, tu largohet këtyre formave, do thotë të argumentimeve në veten e tij, për arsye se e domosdoshme është që njeriu kur të ja obligon vetes me e zbatuar një urdhër të Allahut të Madhreshëm, atëherë ta çoj atë në vend ashtu si duhet. Prandaj edhe mbulesën ta mbajnë, do thotë ashtu si duhet, e mos ta bëjnë, do thotë në formën që dikush do thotë ti quajë ata se janë të mbuluara, por në të njëjtin kohë do thotë ajo mbulesë nuk është, do thotë ashtu siç kërkohet. Zoti di më së miri.